Në këtë pjesë të parë do të flasim për një lajm pozitiv që na vjen nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, katër produkte shqiptare të certifikuara. Besoj për një shikues në rregull të 7/5, do duhet pak më tepër shpjegim se çfarë do të thotë kjo si për konsumatorin dhe nga ana tjetër edhe për tregun dhe prodhuesit. Jemi në studio me zotin Armand Kikino, antar i Komisionit Vlerësimit për Certifikimin e Produkteve në MBZR. Mirëmëngjes, mirë se vjen, gjithashtu ekspert ushqimor. Sa po t'i dëgjoj lajmin me njëherë thua, është një lajm pozitiv ky për Shqipërinë, apo qoftë edhe për konsumatorin vendas apo atë të huaj. Si mbërritëm në këtë pikë, nga erdhi nevoja për këtë certifikim? Është vërtet një moment shumë i rëndësishëm, unë mund ta quaj historik nga ana se si u zhvillua ngjarja dhe produktin që ka dhënë ky certifikim. Nevoja për të promovuar, për të dhënë vlera produktit vendas, pra duke parë që agriturizmet u zhvilluan, janë kthyer në trend tashmë zhvillimi i zonave rurale, kërkesa për produktin vendor, natyrshëm lindi nevoja që entet shtetërore tashmë, si Ministria e Bujqësisë, por jo vetëm dhe në suport me qeverinë gjermane, qeverinë zvicerane, qeverinë gjermane GIZ, qeverinë zvicerane dhe FAUN, bën një hulumtim dhe basi plotësuan kuadrin ligjor dhe atë nën ligjor për skemat e cilësisë, sidomos duke përmirësuar ligjin mbi pronësinë intelektuale, që ishte një pjesë shumë e rëndësishme krijimi i kuadrit ligjor për këto skema që të jenë të sigurta dhe të plotësojnë gjitha standardet. U përzgjodhën mbi 40 produkte të para dhe mbas një rrugë shumë të gjatë, të them drejtën, u certifikuan 4 produktet e para, që janë Misha Vina, është djathi i Zim i Veleqikut, është djathi i bardh i Dibrës, i Bjeshk Vetërunjës, dhe mjalti Bedunicës së Përmetit. Rëndësia e certifikimit është shumë e madhe. Pse këto skema u ngritën? U ngritën pikërisht për t'i dhënë garanci prodhuesit për prodhuesit ketë një garanci që ky treg është, ekziston. Gjithashtu dhe konsumatori ka garanci që prodhuesi jep një produkt të standardizuar, të kontrolluar. Pra, ne kemi shumë problem në kohët e sotme që kush e prodhon, ku e bëri, ku ta blej, ku mos ta blej. Tashmë në momentin që ne shikojmë markën, skemat e cilësisë, pra ato pullën që vendoset mbi produktin, duhet jemi të sigurt që këto janë produkte cilësore me standarde. Dhe jo vetëm për ne, por dhe për konsumatorin e huaj, i cili kërkon produkte të certifikuara, të standardizuara. Mendoj që në radhë të parë, prodhuesi do gjej hapësira në treg, një çmim të drejtë për punën e vetë, dhe mos harrojmë, nuk janë produkte të lindura në moment. Janë shekuj të mbartura, pra është një luftë. Është ky një qëllim që mos të zbehet kjo tradita se mund të ndalen prodhuesit, familje shqiptare, duke prodhuar djathin, po themi, zonës të Dibrës. Jo vetëm mos zbehet, ta rikthejmë, sepse po të shohim këtë 70 vjetë, nga ana historike, ka disa dallgë që janë përplasur mbi produktin, prodhimin dhe kulturën tradicionale në kuzhinë dhe në prodhimin e produkteve vonëse. Periudha e ushqimit social, në kohën e sistemit kaluar, e dëmtoi shumë prodhimin artizanal dhe atë kombëtar. Pse? U hoqën puna private, u bën kooperativat, u hoqën festat e rëndësishme përfaqësuese ku këto produkte më të mira dhe elitare vijeshin, u bën vetëm një festë e vitit të ri, festë ushqimore flas, dhe kush hante mirë ishte borgjes, goditesh e rëndë. Por edhe koha e demokracisë, pra mas viteve 90, edhe ajo dha një goditje tjetër, pasi të uritur për të kuptuar dhe të shijuar shije tjera, ne i harruam Ilan Harres. Pra kemi një jashtë kreth 70 vjeçar, mbi traditën të cilën këta zotrinj, dhe janë shumë, nuk janë pak, në heshtje, kanë luftuar fort me kohën, kanë luftuar fort me tregun, kanë luftuar fort me produktin. Këto produkte, në radhë të parë, janë pionerë të një rikthimi të traditës të certifikuar, sepse ka vite që po luftohet nga njerëz në formë private, nga pasioni, që ta ruajnë dhe ta mbajnë gjallë traditën. Por shkoha të ushtrohen ndoshta edhe në këto rrugë ligjore dhe institucionale Nëse duhet hym në Evropë, duhet të vetë certifikohemi që të na certifikojnë. Dhe ky është momenti i durr. Këto janë katër produktet
Në ratë parë duken të ngjashme, sepse tre, thonë djathë, janë tre djathra të ndryshme. Tre djathra autokton, tre djathra të cilët kanë një histori mbrapa. Kushdo që e provon, gjithë se cili nga këto, kupton që nuk është kjo shia komode e saloneve e qyteteve. Jo, jo, është shia e bjeshkve, është shia e atyre njerëzve që e prodhojnë njësoj si që është ambienti tyre. Pra, sa i bukur dhe i fort. Do të këshilloja të gjitha ta që duan të aprovojnë këtë produkt për pare se ta marrin në familje, le të shkojnë të aprovojnë atje në vëndin e origjinës. Pse? Sepse do të kryojnë dhe një trend turistik. Pra, duke pasur një arsye, shkojnë të aprovojnë mishavinën në Lëpush, nga Tamara deri në gjithë zonë e Malcisë Madhe. Duke provuar në të gjitha bujtinat kryesisht, pra qëllimi që këto produkte të shkojnë në bujtina fillimisht, le të krijojnë zonën e tyre, konsumin brenda zonës, të njihet me, pra turistit të njihet me nëpërmjet produktit dhe me zonën, të krijojmë zona turistike të mbështetura mbi këto produkte. Janë dhe 40-50 produkte të identifikuara të tjera që pritet të certifikohen të marrin formën reale. Pa ngut, këto produkte do zënë vendin e tyre, unë jam i sigurt me këtë. Sa kohë do duhet për të mbërritur edhe tek një numër i konsiderueshëm produktesh të tjera? Ju thatë edhe 20 produkte të tjera. Merë kohë vlerësimi, duhet një periudhë e gjatë për shqyrtuar disi produktet? Koha është e gjatë, relativisht e gjatë. Sepse kalon disa faza shumë specifike. Certifikohet vendi prodhimit, kontrollohet shumë mirë gjithë database-i historik që ka ky produkt, që është shumë i rëndësishëm. Kontrollohen produktet lokale për qark, për të pastaj certifikuar këtë si produkti tradicional. Pra koha është vërtet. Nuk do ishte habitshme nëse një ditë djathin e Dibrës ne e gjejmë në një market në Greqi? Jo, nuk do të jetë e habitshme. Do të ishte mirë, sepse nuk ka ngjashmëri djathi i dhisë me atë që quajmë feta, edhe pse. Nuk po themi për nga ngjësimi, po për faktin që janë produktet tona që na përfaqësojnë një treg pak më për të Shqipërisë. Këta duhet, ky është qëllimi. Ky është qëllimi. Pra, ne shohim shpesh herë dalin harta ushqime të shteteve të ndryshme, plotësojnë hartat e tyre, ne kemi ngelur me gjëra që i vëmë vet. Pra, të paqertifikuara ose është bosh. Nëse Italia ka një pica, ka një djath, shumë djathra etj. Ne kemi vetëm disa produkte. Po edhe që i vëmë, kemi të vetë certifikuar në kuptimin privatisht. Nuk ka një end që e konfirmon. Në këtë rast, ne tashmë kemi 4 element që na identifikojnë. Të certifikuar, që na identifikojnë dhe kushdo ka ku pyet. Pra, ka dhe një përgjigje, ka dhe një përgjigjësi. Duhet të them ndonjë gjë tjetër për të gjithë ata që duan të certifikohen, për të gjithë ata që edhe ata që janë certifikuar, sa e vështirë është të marrësh këtë produkt, aq e lehtë është ta humbasësh. Që do të thotë, entet të cilët kanë certifikuar këtë produkt, që nga komisioni e deri tek të gjithë zinxhiri i certifikimit të këtij produkti, do punojnë vazhdimisht që të ruajnë standardet e këtyre dhe do të mbrojnë dhe produktet. Është një investim kolosal, jo vetëm shqiptar, po ju a thash, edhe me suportin e shtetit gjerman, shtetit zviceran dhe FAUS. Roli i ministrisë në këtë çështje? Ministria është shtëpia, iniciuesja, është suportuesja kryesore e të gjithë peshës. Ndërsa aktorët e tjerë kanë trajnuar stafet, kanë punuar me teknikët e tyre për përpilimin e skedave teknike, kanë do suportojnë në momentet në vazhdim, pra në këtë vit, do suportojnë zhvillimin dhe menaxhimin e markës. Është shumë rëndësishëm që jo të ngrihemi të gjithë sot, shkojmë të blejmë këto produkte, patjetër do t'i blejmë, po pa e njohur. Pra, është kënaqësi që të blihen këto produkte. Këto duhet blihen dhe janë të parët që duhet të jenë në listën e shtëpisë time. Pasurojnë markën Made in Albania. Kjo është qëllimi kryesor. Dhe është mirë që të njihemi me produktin, të interesohemi çfarë është ky produkt. Në rrjetet sociale tashmë prodhuesit janë prezent. Mjafton të klikosh skemat cilësisë, produkte, specialitetet tradicionale të garantuara dhe dalin kush janë këto produkte. Po të klikosh në faqet e
e këtyre, pra flas nga rrjetet sociale. Menaxhimi do të jetë, menaxhimi këtyre skemave do të jetë intensiv dhe në vend. Një element i rëndësishëm, mendoj unë, për zhvillimin e këtyre produkteve janë edhe shkollat e kulinarisë. Është shumë e rëndësishme që ky produkt të njihet ashtu siç është natyral. Të njihet me shije natyrale, originale të shekujve mbrapa. Mos harojmë që këta prodhues kanë luftuar me kohën. Kanë luftuar me prohibicionin e kohës sistemit të kaluar. Kanë luftuar me modernizimin e kësaj kohe për të sjellë një produkt natyral. Pra, dhe për shefat e kuzhinës, dhe për nxënësit e shkollave të kuzhinës ose shefat aspirant, është mirë që të njohin produktin bazë, pastaj le ta transformojnë si të duan. Kanë që të bëjnë se janë produkte shumë lehtësisht të përpunueshme. Për të bërë dhe recetat e tyre ose buketën e tyre të aromave, po është shumë e rëndësishme që të shkojnë të shikojnë në vend çfarë është, si prodhohet, cilat janë kushtet. Është e vështirë të pikasen produkte të tjera për të certifikuar? Ju më thatë që është një listë e gjatë tjetër që mund të sjellë produkte të certifikuara së shpejti pikasen nga ekspert. Atëre, të kulinarisë. Kjo është bërë zonat e caktuara dalin dhe thon prit se ne kemi një produkt me të cilin duam të mburremi dhe kam bjetuar. Duhet afrohen pra Ministrisë së Bujqësisë, duhet afrohen pra Ministrisë së Bujqësisë, të bëjnë kërkesën, të plotësojnë formularin dhe do të jenë të asistuar edhe nga. Cilat janë këto kërkesa për një produkt caktuar që ndoshta mund në radhë të parë uniciteti qytetarët i zonë. Sigurisht, në radhë të parë uniciteti, që do të thotë dhe qytetar banori e di shumë mirë që ky është një produkt i rrallë, sepse ma ka lënë brez pas brezi, është e familjes time. Teknika e përgatitjes. Është shumë e rëndësishme mos ndryshimi i teknologjisë prodhimit, por duhet të përshtatet me kohët e sotme. Vazhdimësia e produktit, produkte vendore, produkte certifikuara. Lista nuk është e vogël, është e gjatë. Është shumë e gjatë. Ndërsa flasim për produktet shqiptare, në tregun evropian, por dhe më tej, sa të njohura janë? Janë shumë të njohura, janë të kërkuara. Cilat mund të themi disa prej tyre, përveç katër produkteve që sot i kemi prezantuese? Këto të katërta janë shumë pak në tregun evropian, dhe jo vetëm. Elementet më të kërkuar janë një grup i bishtajoreve, do më thënë që janë disa fasule, vaj ulliri të shumë rëndësishëm që kërkohet shumë, kryesisht nga bashkat detarët në mërgim, por edhe ata që e provojnë si produkt. Jufkat, petkat, djathi, marë dhe kaçkaval, që shpesh herë ne e shohim, por edhe rakia është një nga elementet që kërkohet në tregun. Produkte që ju e thatë pak më parë, kemi vendosur vetë në hartë. Në këtë rast, po. Po gjithmonë të mbështetur në eksperiencën dhe përvojën më të mirë të BE-s, ku ne aspirojmë, ju thash gjithmonë edhe të mbështetur dhe të suportuar nga ekspert të fushës ndërkombëtar. Nuk është lënë thjesht në dorë, jo se ne nuk kemi besim tek vetja jonë. Si thonë, u bashkangjitën dy faza, se këto produkte përsëri do të shkojnë në BE. Atëre, bëjmë një rrugë dy punë, certifikimi dhe suporti nga ekspertët, të cilët do na rikontrollojnë në punën e tyre për të certifikuar institucionalisht. Tashmë këto marka mund të mbledhin gjithë botën dhe mund na përfaqësojnë denjësisht. I themi edhe njëherë katër produkte të cilat janë tashmë të certifikuara. Djathi i bardh i dhis të bjeshkëve të Runjës, mjalti i bedunicës në përmet, djathi i zim i Veleçikut, dhe misha vina e malsis madhe, që është tipicitet geografik. Nga cepi në cep të Shqipërisë. Presim të zbresim, presim të zbresim akoma më poshtë. Janë identifikuar 6 zona për momentin, dhe këto 20 produkte, pra, kemi domate, kemi vajra, kemi pritet qepa e drishtit, mund tjetë produkti shumë i afert për të certifikuar, molla dvoranit, janë bi 20 produkte. Dhe teksa përmendim këto 4 produkte si ekspert ushqimi, i shikoni në përgatitje në çfarë ushqimesh mund të përqasen, në çfarë pjatash, janë të lehta për të përfshir duke ruajtur atë le të themi veçantinë e tyre. Është veçantia e tyre që i bën veçanta këto pjata. Që ti jep mundësi të krijosh një buke. Me një produkt mund të krijosh një buke. Shumë po marrim mishavina. Mishavina përveç se ka qemakun klasik
me misha vinë që përdoret në vend, pra kjo është receta bazike. Dhe jo vetëm, no, se mund të hash dhe ta konsumosh në... Edhe pa të përshirë në gatim. Pa tjetër. Por, mund të kaloj në një pure patatesh, pra kaçimak, pure, është e njëjta gjë, por ka dhe misër, ka dhe patate. Mund të kaloj të një past, në një restorant është gatuar me jufka, një shef tjetër i ka përgatitur me spageti, mund të përgatit në forma brusketa është ndryshme, mund të kaloj në mini byrek të vegjel, mund të krijohet, mund të japi shije të fort një supe të letë. Është janë versatile, mund të quajmë, është një term pak, por që mund të përpunohen. Djathi zim është unik, ka shije, po të bëjë një krahasim, po nuk është mozzarella, ka shijen e mozzarellës. Pra, duke qenë si mozzarella, kudo ku ka pas mozzarella, mund të jetë dhe ky prezent. Pra, dhe në traditën tonë, në traditën tonë, ja, këtu doja të kthehesha. Pra, në traditën tonë mund të futet në byrek, sepse shoqërohet edhe me mjalt. Mbi një bukë në mëngjes, është shumë i mirë, mbi një pak me vezën, një krem elegant djathi, se është një formë fondyje në fund-fundit, ky lloj djathi. Pra ka dhjetra mundësi? Pa fund. Unë mendoj pa fund. Por, ta njohim si konsumohet Shqip. Pastaj kush do të bëjë ç'të doj? Mirë, fushata, konsumojmë Shqip, e dim fare mirë, që ka vite që ka nisur në Shqipëri, mbështetur nga instancat shtetërore, por gjithashtu dhe me një punë shkëlqyer që bëhet nga sektori privat. Ky lajm me 4 produkte të certifikuara është pozitiv për rrethanat dhe kohën që ka ardhur. Është lajm i vonë, duhet ta kishim pak më herët apo është koha e duhur për të shtruar rrugën tonë edhe në kulinari drejt bashkimit evropian? Është dhe s'është vonë. Do të thotë, është gjithmonë vonë se ne duhet ta kishim, ne nuk duhet ta kishim ndërprerë që në vitet 50 kur u bë kur hoq pra privat. Pra, është edhe një faj kombëtar, në thonjë se, nuk duhet fjale madhe, po nuk isha në këtë kontekst. Pra, është vonë, vërtet, sepse ne kemi, por është dhe koha e dur. është dhe koha e dur, pasi do t'ishte akoma më vonë, për mos ishte bërë dje, në këtë kontekst. Kështu që mund t'a quajmë kohën e dur. Është në kohën e dur, sepse janë pjekur dhe kushtet. Çfarë do të ndodhte nëse do ishte certifikuar në vitet 30, 40, 50, po flas një, po marr një. Është ajo që i ndodh prodhuesve të vendeve tjera të BE-s, të cilët janë detyruar të ricertifikojnë produktet e tyre për të hyrë në BE, sepse janë rregullat e BE-s që jo gjithmonë shkojnë konform asaj që është traditë. Dhe vlera e prodhuesve të këtyre 4 produkteve është pikërisht kjo. Nuk kanë ndryshuar produktin, po kanë plotësuar standardet. Nuk ka ndryshuar produkti, është ai që ka qenë këtu e 100 vjet përpara. Kanë plotësuar standardet. Tani kanë nevojë për kohën e tyre që të bëhen këto standarde të vazhdueshme dhe të kopësiten në kohën e tyre, pra kur prodhojnë. Zoti Kikino, pritshmëritë që keni për këto 4 produkte bëhen masive, duke u nisur që nga kjo fushat, po themi publicitare dhe komunikimi. Më përpara, kemi gjetur pak me vështirësi ku ti marrin produktet kaq të veçanta, apo mënyra se si ne e përftonim. Bëhen masive me njëherë pas kësaj fushate, do mund t'i gjejmë pak më shpejt, do kemi më tepër akses. Ka një kërkes shumë të madhe në telefonin tim, dhe jo vetëm, dhe në bashkëbisedimin ndërkohë të këtyre 2 ditëve mbas certifikimit, si t'ja bëjmë, ku t'a gjejmë, në të njëjtën kohë prodhuesi, ja se do t'i si, domthonë, ka një kërkesë ofertë që duhet të bashkohet. Ka prodhim, ka kërkesë, po për momentin janë largë, që do të thotë, nga momenti i certifikimit, sa të vinë, sa të bëhet përzgjedhja nga tregu. Tashmë është private, pra njerëzit marrin telefon ku t'a gjejë, identifikohen, jepen numrat e kontaktit, osillen me standarde dhe transporti, sepse janë bul metra. Duan një kujdes të veçantë. Pra, është shumë e rëndësishme mënyra e transportimit. Ka të bëjë shumë dhe kjo. Dhe gjithë kjo punë i jep prodhuesit një çmim të drejtë. Të kthejmë pak sytë nga zonat rurale, të investojmë tek zonat rurale, të investojmë tek turizmi rural. Jo vetëm bregdetar, kemi shije dhe natyrë të shkëlqyeshme. Duhet ta njohim dhe vetë, se shpeshherë nuk e njohim dhe vetë. Për para se të presim që të vinë ta vlerësojnë turistët e huaj. Të huajt e kanë vlerësuar për para nesh. Kjo është drejt. Unë kam 20 vjetë që mbredh në për Shqipëri, edhe me të huajt, dhe më kanë treguar ata iniciatori i zbulimit të mishavinës ka qenë një huaj, Pierpaolo Ambrozi, i Visit,
Vis Albani. Le shpresojmë shumë që do të kemi, le të themi, ata që janë prodhuesit vendas të zonave të caktuara të Shqipërisë, që do ta kuptojnë produktin e tyre të veçantë dhe do duan ta sjellin tek ju. Tashmë ka një çështje shumë të thjeshtë për të dhënë informacion. Edhe në event, në eventin e inaugurimit ose dhënies certifikimi, inaugurimit, në thellim se të hapjes kësaj rruge të re, pra të çelës kësaj rruge, vetë prodhuesit u çuditën me qasjen që ka produkti me skemat dhe sa vlerë japin skemat produktit. Zotë Kikino, ju falenderoj shumë, një bisedë pozitive për turizmin, për të ardhmen e këtyre produkteve, por gjithashtu edhe për zhvillimin që shkon në zonat rurale. Kënaqësi komunikimi bashkë. Faleminderit ju.